grup turistësh nga Franca ndodhet për herë të parë në lagunën e Karavastas në Divjak. Në vizitën e tyre, synojnë eksplorim në natyrën e egër që ofron zona, si dhe të shohin zogjtë në lagunë. Xhirot me varka në gjatësim prej 2 km janë e vetmja mundësi lundrimi për gjatë ligatinave ujore, ku mund të shohësh pelikanin kaçurel dhe disa zogjtë të tjerë shtektar. Grupe turistike tashmë e kanë kthyer këtë zonë në një nga destinacionet kryesore. Jemi një grup nga Franca dhe po bëjmë udhëtime në për Shqipëri. Një vend i bukur, vlerësojmë gjithçka dhe këtë vizitën këtu pavarësisht se nuk pam shumë zogjtë. Është këndshëm, njerëzit janë të qetë, mikpritës dhe shumë simpatik. Jeni vendi bukur, nuk është ai imazh që kishim për Shqipërinë. Është ndryshe nga ajo që po shohim. Njerëzit janë mikpritës, ushqimi mirë, pavarësisht se nuk pam zogjtë, do të rikthehemi përsëri. Pelikani Johnny është i vetmi që nuk fluturon dhe turistët mund ta shohin atë nga afër apo të bëjnë fotografi. Për bizneset e zonës së Divjakës, numri i turistëve ka njohur rritje këtë vit. Të ardhurit nuk janë vetëm nga vendet e Europës lindore, por edhe nga Europa perëndimore. Fluksi i turizmit huaj çdo vit në Divjak ka qenë progresiv, kryesisht ka qenë, domethënë, të ardhur prej vendeve të Evropës qendrore dhe lindore, kurse si vjet shikojmë një rritje të fluksit nga ana e turizmit që vinë prej perëndimit. Mos themi dy fishim ose tre fishim të numrit turistave që kanë ardhur nga Belgjika, nga Gjermania, nga Franca, nga Anglia. Nga Anglia që më përpara nuk ka pas shumë, vini shumë rrallë, tani shikon natyrë shumë çdo ditë ka klient. Divjaka po një turizëm gjatë gjithë vitit, kryesisht për florën dhe faunën e saj të egër. Ajo vlerësohet për parkun dhe pyllin me pisha, ndërsa bregdeti është më pak i vizituari.